Kjo që shihni në pamje është rruga hyrëse për tek Spitali Rajonal i Dibrës, edhe pse nuk ka ndonjë distancë të madhe. Gjendja e saj është si mos më keq. Banorët që jetojnë aty përreth thonë se në këtë gjendje kjo rrugë ndodhet të paktën prej 2 vitesh e askush nuk ka marrë mundimin për ta rehabilituar. Të gjithë ata që shkojnë për të marrë vizita në këtë spital përballen me gropat në hyrje të tij. Drejtuesit e mjeteve, por edhe qytetarët, shprehen se gjendja e rrugës i bën njerëzit për spital, edhe atëherë kur nuk janë të sëmur. Duke qenë se ky është një spital rajonal, pacientët që paraqiten aty janë nga gjithë qarku i Dibrës, Mat, Klos, Bulqizë e Dibër. Ambulancat që dërgojnë të sëmurët në spital duhet të zgjedhin detyrimisht rrugën për të mos rënë në gropa, e këtë duhet ta bëjnë pavarësisht se me sa urgjencë duhet të ikin. Gropa, komplet gropa, sop, sop është. Nu ca kush me ban grep, me ban rrugë, me ban gjans, ba kush gja. Bashkia, do të mërë masa, po bashkia s'ka kretar bashkia. Qetë punë, këtu me arri s'murmi, këtu maruan pashkur ke spitali. A qëtë jo grepa, grepa. Ne ne e bim prinat, ka fitu për dëja, kon dibre, ne ne e bim prinat, ne ka mëj. Por si në Kandahar, as nuk ven dorë, do është ta fondët i marin, i fusin ke gjepi, rruga është e njëjtë. Kur vin smurit, do t'me i qu tekin e kur veshka pre këtine. Ke prasish ne ka cup, si thomin e ti brand. Ma me ishte sa me gropa nuk ka mo. Ja, pa cmund nuk ka nevoj, se cmund jenë cmund ato, s'marin vesh me rrug me gropa pa gropa. Qoj si t'dush ato, vetëm qojnë spital. Pin makinat me urgjense dhe ka gropa, ka balt, ka hujra, gjërësh. Ka vëllaj, gati 2 vjetër. Rruga faqja 8, me gropa. Jo vetëm gjendja e asfalti që është degraduar, por pse rrugë i mungojnë edhe trotuaret si dhe ndriçimi për lëvizjen gjatë natës.